ndërkohë që presidenti I Republikës I drejtohet të gjithë vendeve anëtare të OKB-s, duke adresuar sfidat që nga lufta kundër ekstremizmit dhe terrorizmit deri tek njohja më tejshme e Kosovës dhe integrimi evropian I Shqipërisë, ministri I jashtëm I Shqipërisë nuk denjon të qëndrojë në sallë në detyrim dhe respekt të vendit dhe postit që ai mban. Këtë sjellje rrugacerore, ministri Bushati mund t'ia kishte kursyer vendit tij në sytë të gjithë botës duke sënuar kështu rënd imazhin e vendit. Nëse ky gest është rezultati I papërgjegjshmërisë personale të ditëmir Bushatit, atëherë kryeministri Rama duhet të reagojë pa humbur kohë. Për ndryshe është vetë kryeministri që ka urdhëruar këtë skandal në forumin më të lartë të diplomacisë botërore.